dashur miqtë të emisionit këndi diskutimit, po takojmë kështu së bashku, si zakonisht për sjedh një tem, tem, tjetër. Sot kemi vendosur të flasim për përkthimet, për përkthimet e librave të shumt që po bëhen në gjuhën shqipe. E këtë temë do ta trajtojmë me profesorin Jahja Hondozi, që është gjithashtu përkthyes. Profesor Mirsevini. A bujar fam direkt për ftesën, mirësevgjë. Atëra apo na tregoni fillimisht si u bë për përkthyes letrar, sepse ka kohë që mirë një me këtë pun. Fëndirit për pyëtjen, po është vërtet kjo që thatë, ka një kohë bukurt mirë që merë me përkthime, nga rabishtje kryesisht, po edhe nga gjutjera, po nëse flasim shkurtimisht për historikën në kërja kam nisë me mm -hmm. përkthimet, atëherë mund të ju them se ka qenë viti 2002, ku onë kërë kam qenë studime në vit tretë saksisht, Uh, po atëherë kam përkëthu nga bëshnjakishtja, mbajmen ka qenë një libërt, mm -hmm. një uh, broshur e një autorit të njohur. Uh, arab që e kam përkëthu nga bëshnjakishtja në Shqipë ka qenë fillimi i punës përkëthuishtjët, në fakt, E pare dhe dyta kanë qenë disa, ashtu si mbajmen, disa artikuj mm -hmm. nga bëshnjakishtja gjithashtu, pasi endë nuk e dija arabishtën dhe i kam përkëthu duke i botu në disa revista të kohës atëherë. Po, oh, dhe është sfidu se kjo pun, apo është e thjeshtë, vetëm <coughs> ndrimi i fjalve nga një gjuhë në gjuhën gju tjetër? A, uh, ashtu thuhet, po nuk është bashkë ashtu. Ashtë keqë kuptim kjo? A, uh, është diçka që e kemi dhe dhe mm -hmm. e themi her pasere, po unë mendoj pak më ndryshe. Uh, ka më ndryshe? Për faktin se, po, a, uh, të përkëthimi, mm -hmm. ose te përkëthysi, më sakt, mendoj se ka tilë cilët kanë një sens të lindur, për mm -hmm. uh, të përkëthimit, mm ndërse të tjerë e mësojnë me ko. Bëhen? Mund të bëhen, po. Mm -hmm. Uh, po gjithmonë këta që kanë sensin e përkëthysit, dalin përkëthime matë mira, kur i vendosim në uh, peshorën e vlerësimit. Uh, pra ndaj, uh, rastim, rast po du temë se kam fillu herët, mandej ato përkëthimet e para, uh, me i thënë drejten, nuk janë si kurse ato që janë matë vëndshme. Normalisht. Dhe kjo është të kësi cili, për këthy si cili meret me këtë punë. Pra ushtron një zanat i cili me kodë më thënë bëhet ma i mirë se sa ka qenë fillim tash, për shemë më mm -hmm. kur i shoh, për këtimit e mija që i kam bëhet herë vitin 2002-2003 mm -hmm. me tash kur po flasim, janë do shta pak qesharake. Mm -hmm. Po. Pa. Dhe ë, është të vështirë kjo punë është të të përkthehet mm. e, si nga, nga një gjuhë që kryesisht ju bëni nga arabishtja nga një gjuhë shumë e pasur në një gjuhë që ka më, një, një fjallor më të vogël Po, të përkthimi do shtë të vime dhe ma vonë mm -hmm. në këtë diskutim, në këtë qështje pa? nuk është vetëm përkthimi fjallë për fjallë mm -hmm. për arsujë se përkthysi mirë duhet edhe të përshtasë shumë shpesh, për edhe kemi vrejtën për libra për dhe përshtati. Pa. Uh, ajo për shtati do të thonë që ka procese të përkthimit. edhe ajo është një punë shtesë. Gjithsesi do të thonë përkthyesi i mm -hmm. mirë bën edhe për shtatjen, mm -hmm. Unë e kam uh, e krahasoj dhe e them gjithmonë me kolegët dhe aty ku më bie të flas për këtë çështje, uh, e shoh si një proces i pjekjes bukës. Do të bukën e, e fut do të thonë të e pas një kohë ajo rrin një kohë derisa e merr për me konsumo. Unë përkthimin e shoh të një libri të në këtë mënyrë. Mm -hmm. E bën atë hapin e parë ashtu bëj edhe unë, më ndi një kohë duhet të qëndroj libri dhe i këtheje shërë pasire për të përshtatë. Sepse vetëm rënditje e fjalëve në fjali nuk më jaton, sidomos nëse kemi të bëjmë me përkthime të librave nga arabishtja në shqip që e bëj nga viti 2005 mund të më këndej pas mm -hmm. kalimit të asaj faze të parë që më pyetë pak më harret. Po. kanë bën nga bosnjakisht, jam andej me mësimin e A, 2005 e këndej kam punu me përkësimin e libra nga arabishti në Shqipë dhe këtu ka disa sfida ose ato që i përmendit edhe ju më herët e cila duhet të përshtaten shumë mm -hmm. shpesh për dal të kapshme për lidzusin. Uh, sepse rënditje e fjalve, struktura e tyre në fjali, dalon her pas here, dhe për si duhet të di këto gjara që t'ja ofrej lexuesit materialin e kapshëm që të të veshit i dhe të ledzimi ti ma, ma, bukur. Pra, përvoja ka, ka rëndësi. Gjithë Normalisht. Pa tjetër. Fjalët <clears throat> e një gjuhet pasur tek, tek gjuha Shqipe në këtë rasë që fjallurën e ka relativisht jo të pasur. Po, po e vërtit edhe kjo është një qështje cila e, duhet të trajtohet, është e nevojshme të thuhet, Arabisht ka një leksik jashtë zakonisht pasur kur krahasohet me gjuhën shqipe. Mm -hmm. Dhe un pa dash shumë të flas tash në një do të them tjetër, po pas jemi të si pas madhe, tek përkthimi, uh, vështirësia sipas me më e madhe që çndron tek sinonimet e fjalës. Pra autor të ndryshëm arab kur shkruajnë kjo varet mandej prap nga tematika, nëse mm -hmm. kimi letërsia të përdoren më shumë figura stilistike e që japin gjallëri i librit arabisht e ka mundësi shumë të mba për me ofru uh, përshkrymin e asaj që ka dëshërën atorit thët, dhe këtu përdor sinonime cilat ne për fatë kesh nuk arrim i siel të kledzusi. Mm -hmm. dhe, Kjo është ktu, sfida. Po, sfida kryesore mm -hmm. kisha me të thënë që është uh, gjetja e sinonimeve në Shqipë. Mm -hmm. Konkretisht, një autor që nuk kam hasë në vitin 2011, e kam uh, butu një liber, nga autori Abdul Hamid Kishk dhe aty autori përdor shumë shpesh sinonim edhe përdorin autor të tjerë domethënë dialogu dialogu ndër një të vërtetës së detkotës është hiwarun bain alhaqi wal batil një. në 2011 domethënë i mbushur me moradifat me këto sinonime të cilat uh, shumë shpesh bjemi jo vetëm në dilemë, po duhet ose me përsërit njëjtën fjallë, një. ose me heqë krejtësis nga originalit që prape atë të shau dorë autori ka dashur Dhe këtu ka shumë çka tjetër, mandej u tha pak më herët tek puna mm -hmm. e ë uh, përkthyesit, ai duhet një gjithashtu edhe autorin kur e përkthen një libër. Do të shtajë kemi edhe këtë çështje. Po, Do të flasim më vonë edhe edhe edhe, po. edhe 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 për autorin, por edhe për leximin e librave e shtesë. Por a dallojnë uh, përkthimet prej zhanreve të ndryshme letrare? Po, patjetër që dallojnë. Por çësia njëjtë. Po, pa tjetër që dalojnë dhe, dhe sfida dalojnë. Të thënë, mm -hmm. librat mund të jenë vështirë për këthyshme në thaj kushtimisht po themë dhe letë për këthyshme. Mm -hmm. unë mund t'ja për dhe një rast konkret, mm -hmm. kë, thënë, për me, për me tregu se mund t'ketë librat vështirë për këthyshme, mm -hmm. si kurse janë për shemull e enciklopedit, që kanë temat në ndryshme brenda, uh, librat fushëve të caktume, edhe klasike mm -hmm. të arabishtës, për shembul, një i til mund të them sa për ilustrim është Mukadimi Ibn Khaldunit, për shembul, e cilë është pikresht e zhanëri til që ka vështirësi më tepër, se sa libra që në historik, për shembul, se kanë një rjetë natyrshme të shkrimit, mm -hmm. dhe janë më të leta me këtë gjunë, se mund të them është vështira është letë. Se gjithashtu edhe fushë e letërsis, është, nuk është bashë e letë, për këtë për këto që i thash pak më herët, përdorimi i figurave stilistike. Për shembull një rast konkret gjithashtu është ë, një prej autorëve të bashkëkohor arab Jubran Khalil Jubran i cili përdor për shembull prozë poetike. Prozë poetike, prozë e rimume. Kjo është shumë vështirë të sillet në shqip dhe mm -hmm. gjithashtu ka sfidë edhe për kthimin poezisë, sepse ka shumë çka kur flet a është zhanri i vështirë apo i lehtë poezia gjithashtu sipas meje, pra, një mendim modest po dallojnë edhe secila ka vështirësinë. Po dallojnë edhe ka, ka pa, pa po patjetër. Diçka tjetër që duhet ju pyes te te çështja e bashpërkthimeve. Po. kjo gjithashtu është është <clears throat> problematike sepse janë disa autorë që e bëjnë përkthimin e një e një vepre. Uh, Dallon prej përkthimit individual apo jo? Po patjetër, dhe kjo e ka një dallim në vete. Uh, unë këtu mund përmend gjithashtu një rast konkret që mm. e kam pas, me një projekt, do më thënë, të bashkë për mm -hmm. Pse dalon është besoj shumë me qartë edhe për audiencë, ndoshtë të se se cili për këtys, e ka mënyrën e vetë të shprehurit. E, rënditja fjalve, përshtatja tyre, përzedhja, sinonimia, a, ruajtja e originalit, ose përshtatja në Shqipë, ka shumë qka aty që mund të thuet, a, prandaj shumë për këtë një liber, pa tjetër se do të vrehet mm. ndryshimi i përkësimit kur marim pjesë disa për të në Tek libri i për ndryjë Osmane, për shumë një pa. për rastëve që e kemi që e kemi punu bashku, tre për këtës, uh, është i autorit njohër Muhammed Ali Salabi, faktore të ngritis dhe mm. rënjës, mund të vrejt diçka e tilë që tre për këtës në kanë siel nga këndi i se cilit për të tyre e vetë. Dhe, javlen, bashkë për këthini? Uh, unë besoj, do të kisha thënë nëse ka koordinim mes tyre, sidomos në projektet më dha, është mirë të bëhet punë për bashkët. Mm -hmm. Edhe për shak të kohës që dalë më shpejt butim, sepse merë kohë për këthimi i një libri të vëllim Sidomos nëse ka, për shambull, libri disa vëllime. Uh, mm -hmm. kemi libra tilë klasik, du më thënë që janë të ndamë në vëllime, në ose fjallorat, ose ose Sahihul Bukhari mm. apo Muslim me kështu me radhë se duhet patjetër të merret një ekip për të bërë përkthimin, është e domosdoshme sepse do të zgjaste me me vite. Dhe nganjëherë po të them, kështu botuesit nuk i pritet. Po. Ç atë tre librin vite pandë duhet të dorë portat bashk për të përkthyer disa persona një libër. Pastaj ai libër vrejet tek Lexusi, ga një kapitull në tjetër Unë bësoj që ledhu si mirë e vrën për këthimin e mirë. Mm -hmm. Ledhu si mirë e vrën dhe e vlerëson se cili është i mirë, cili është jo i mirë. Mos të mi keqë po në nivel më të ulltë. Nuk ishëm e thënë nëse nuk të po. Nësi vlerësoni ju librat e përkëthyër nga arabi shtjerë në Gjurën Shqipe? Përse tani kemi mjaft literaturë uh, në Gjurën Shqipe. Po, unë me pak fjalë. Mm -hmm. Po e marrë uh, juveq vetën, po edhe mm -hmm. te që ka shofë nga, nga kolegët e mi për këtëys. Jeni kritike, nj... dim, për këta. Po, <laughs> mm -hmm. po, po, po desha them që me një farpeshore që ona kam me cilën i mas mm -hmm. lërsimet, kur libri rrinë ma gjatë, ka proces ma gjatë, merë ma shumë ko, a i delën ma i mirë. Kur bëhet për një kohë të shkurt, e këtu ka shumë qka, të thuhet, mm -hmm cila do shtë nuk është pa tjetër mi përmend, edhe butusje dhe lezusje me zjepret dhe ka një lojnë guti e, tem, e libri i shpejdu më thënë ka disa mangësi. E, është mirë me qenë pa kritikë këtë aspekt për me cilësinë cilësin është tjala. Ku, ku janë mangësit kryesore që, që nuk bënd të te kalohen në, në këtë rast? Po, kanë ndalë për shembul që të mos i përmend me raste Normale, konkrete, po pa nuk përmendim, por... Po, kanë dalë problemet... për shembul gabimet gjusore, uhum. Mm -hmm. Ka gabime në përkthim. Ka gabime për shembull një rast të cilën e kam pa, domethën gabimi i një qyteti i transkriptuar nga anglishtja sepse është marrë nga Google-i për shembull që është një defekt vërtet mm -hmm. që duhet të thuhet. Ëh. Mm -hmm. Që përkthyesi nganjëherë për, nga për shkak të asaj ngutie e përdorin. E përdorin edhe pse është një mjet shumë i mirë, unë gjithmonë e them, mirë po jo mm -hmm. të shtohet ose të bëhet vetëm mbështetje tek ai. Po, esencë. ne duhet të përdorim gjithmonë trurin ton, të këpër shtatja, dhe këtu dalin nga bimet kur meret nga përkëthimi i gatshëm për shambull, mm -hmm. dhe nuk shikohet dhe njëherë, dyherë, mandi mund dalin dhe të kledzusi dhe vrehen këto lëshime që nuk bënë me ndodhë. E fundit që në mm -hmm. këtë mm qështje po du të përmend, është që duhet të egzistoj një konsulent i përkëthimit, profesional. Mm -hmm. butuse, për shambull, para se me sirë të kledzusi, është mirë ai leximi final ti bëhet brenda një dite, në mënyrë që mos të evitohen ato lëshime të mëdha, sepse të vogla bëhen në njerëz dhe nuk mund të arrim sado që përsosim punën, nuk mund të përsoset. Pa, dhe do të dalin. përkthimi për i librave të tjerë arab me përkthimin e Kuranit. A ka ndallim? Patjetër që ka ndallim. Patjetër uh, Kurani ka një sfidë uh, në vete të përkthimit. Ëh. Mm -hmm. Dhe mund të quhet ë uh, super e vështirë. Në përshtatje, të janë, janë bërë përkëthime, kjo është temë në vete me siguri, uhum. dhe janë bërë përkëthime dihet të kuranin nga viti 1985, por është uh, bërë përkëthimi i parë, e kënde janë bërë gjithsej, me sa kam djeni, diku janë 12 përkëthime gjithsej të kuranin gjuhën Shqipe, nga gjutë ndryshme, nga arabishtja, uhum. nga ndishtja, ndishtja bushnakishtja, e kështu më radhë, dhe janë sfida të vetat të përshtatjes, që arabishtja e kuranit e ka, e që pse është gjuhë hyjnore, patjetër, mm -hmm. ndërsa gjuha njerëzore domethënë është nuk është në atë nivel. Dhe mund të jetë pak uh, më e lehtë domethënë në prandaj edhe merr proces më shumë për i uh, Kuranit i mirë mm -hmm. se sa për i librave për përshkruar të natyrës që e ka uh, për kthimi njerëz të tjetrës. Gjithashtu mandej varet se a bëhet përkthimi fjalë për fjalë apo bëhet përkthimi i kuptimit dhe këtu gjithashtu është një debat apo është një tim në vete, a mund të bëhet ose a bëhet përkthimi i Kuranit word by word, sikur sa është e njohur në anglisht gjutiera kanë bë, apo duhet patjetër kur flasim për Kur'anin është fjala. Gjutiera mm -hmm. Gju domethënë duhet sipas me po them të përshtaten, të tingëllojnë shqip për lexuesin, edhe e, her pas here duhet ndoshta edhe a, të largohet ai origjinali që është për të gjetë një fjalë tjetër, shqip, sidomos ju vërejtë. tjetër e keni fjalën. Po. Po patjetër. Mm -hmm. pa Uh, Te poezia për shumë duhet të bëhet të vjërshërimi nëse arrin uh, një përkëtysi mirë të bëj. Mm -hmm. Ma thënë, jo veç të përkthej uh, sepse ty është të ndjesia e poetit, se ka edhe të poezit përkëtyra, uh, është një uh, divan imam shafiut i cili po e përmenë si ilustrim mm -hmm. shumë bukur ka dalë në Shqipë pasimi të përkëthimet do të përmenë si rasë mm -hmm. sepse është, është bë vjërshërimi shumë bukur nga, nga përkëtysi. Unë në 2005-ën më kujtojtë të kam bënë një përmbledhje të thënjeve të Aliut, radiala vanhu, dhe ka një pjesë të poezive që ju mundu të japim uh, vjërshërimin. Ma thënë, ajo që është procesi i sjelis në Shqipë... A ka shenë libri gëvendja e zemrave? Gëvendja e zemrave, ashtu. Në, në thënje e Aliut. Aliut, radiala vanhu, pa. Mirë, uh, profesor, tani kemi shumë libra Shqipë. Duhet të pyës <clears throat> A kemi po aqë interesim për të ledzuar? A, interesim, aqë sa mund vrej, besoj që ka. Në vazhdimësi, do të ketë ledzuar të mirë. Mm -hmm. është ajo audiencët cila vazhdimisht i kërkon librat mirë dhe nuk besoj që do të shuhet asë njëherë me gjithë këtë uh, teknologjit a, madhe ose prezencës e mjetëve pajisive teknologjike, libri do të kërkohet besoj, mm -hmm. edhe ledzohet, uh, të fushat të ndryshme, më thënë, varsisht se nga shia vet, besoj që duhet të vazhdohet pa tjetër pa. botimi i librave, përkthimi i tyre, se cili e kërkon atë të qka i duhet dhe vazhdojnë dhe më thënë të kërkohet dhe ledzohet, si pas zhandëve të se cilin nga tyre qëfë letërsia, historia, librat fetar, gjithashtu, ta shkohet të fundit e dini dhe ju besoj përkthejet dhe botohet shumë atje për që sa vitet para, kur mm. uh, po flas për tranzicionin të pas luftës vitit 99-2000 kur ka pas pak titujt për kthyer, ndërsa tash kemi një nuk mund të uh, përfshijmë me këtë emision, domethënë gjithë atë larmani të titujve mm -hmm pa i përmendur fare autor, du më thënë, dhe shpive të ndryshme që e bëjnë punë në me mundësit e tyra, dhe ju frënë lecësit se cilit nga këndi vetë dëshia që i pëlqenë dhe përkthimet janë janë në nivel këto nga gjuha arabe në gjuhën shqipe sidomos të literaturës vetare. Un prap si ne joni un duhet ta pa dash me çën kritik, mm -hmm. po prap po duhet të përsëris atë që thash pak më herët. Kritika është çdo herë është negative, prandaj është është e mirë se ardhën. Po po duhet të nëse libri prap ajo peshorje mm -hmm. me të cilën un i mas vlerësimet nëse çndron më gjatë mm -hmm. a dal libri më bukuron për shembull për ilustrim po duhet përmend, mm -hmm. të përmend edhe kolegët gjithashtu që i bëjnë punë pak më nga dalë, besoj që dalin më bukur, si cila punë, si të mos përkëthimi, ka nevoj të bëhet më nga dalë. nëse ka sabër, ka durim për këtësi që një punë të lëpë për disa vjetë, a ju të dalë shumë më mirë. Pra, ka libra që bëhen më me durim, ka, ka që bëhen në formë të përshpejtuar. Po, ta është dhjetë cili është më i mirë. Po, ja. cili është më, më i mirë, mm -hmm. përësysi se kë kjo është punu më nga dalë përkthyesi e ka dhënë shpirtin e tij. Ka pas kohë ti përkushtohet më shumë. Ku ha gjendet timit? Ku ha besoj se gjendet nëse kemi dëshirë të madhe për dal vepra. Mirë, dua të pyes tani për procesin e përkthimit. Çfarë procesi ka përkthimi një libri? ë edhe këtu un shoh dy lloje të përkthyesve. Ëh, procesin që përmendëm më herët i parë sipas meje që duhet të bëhet është përkthimi i parë faza e parë e përkthimit. Po. Pa. të vihet deri në fund të librit dhe faza e dytë, procesi i dytë ti kthehesh edhe një herë edhe e, me pa të shkrim. Edhe, edhe për, për shtatin. Edhe për shtatin, pa përkthimin edhe për shtatin. Edhe një herë lexohet, një herë, dy herë derisa ë uh, unë them, ju them edhe studentëve dhe kolegëve të mi edhe kur diskutojmë uh, në fazën e dytë Përkthysi i mirë duhet të shikoj përkthimin e tij nga një person tjetër. Pra un tash nuk jam ja ja un dozim. Un jam dikush tjetër. Edhe pse është përkthimi im. Pra un jam kritik me vetën time. Ndaj punës. Po, në mënyrë që mm -hmm. dalë bukur. E kjo merr kohë. Prandaj këto punë këtilla marrin më ma shumë kohë se sa një punë që bëhet brenda një muaji apo dy muaji të dal. Sa gaboj ju një kusht bëni edhe edhe përkthim edhe redaktim gjithaj bëni në një vend apo jo. O, po a shpalosim edhe këta aftësi. <laughs> Faleminderit. E kam bë, e kam bë mm -hmm. po ka shpi me cilët bashpunojë dhe ata i kanë redaktorët vetë, tash këtu të vet, ta mm -hmm. fundit dhe e kanë marrë përsipër për, për shkak të disa angazhimeve të mia. Po normalisht nuk mund ta lëni ashtu, vetëm të përktheni bukfalisht. Jo, un pak me humor po them ju kam thënë disa shpi nuk kanë nevojë. <laughs> Domethënë veç e prish, në farforme se jam i bindur sepse disa herë mm -hmm. shikoj ka mundsi patjetër më mu bëmë mirë praktiku nga praktiku këtë, prandaj edhe po e z... është pri përvojës e përmendet pak më mm herët -hmm. bujar, mm -hmm. ne kemi domethënë ato punë që kemi bë, ë uh, domethënë gjithmonë uh, për kthyesin e mirë e mëson përvojë për, për Ajo që në fillim mm -hmm. ka dalë domethënë jo bash nivel, pas 20 viteve do të dalë shumë më mirë. Un tash ju tregova kur e shikoj për kthimet, uh, mm -hmm. nuk janë uh, sikurse ato që i bëi tani parashyse mm -hmm. të përvojës. Mandej fjalët do të thonë ti tash më i ke gatshme se i ke për këtë marrët. I ke lexu shumë shpesh dhe nuk ke nevojë me mi kërkuan fjalor sikurse është ajo sfida që përmendet mm -hmm. ne për këtë si duhet kemi një fjalor aty pranë. konkretisht për i tregoj një fjalor, një libër, një laptop e pa të tilla dhe uh, kjo merr më kohë dhe ka një vështirësi të llojit vet. Mirë, mm -hmm. po pas një kohë për këtë si i mirë, që i ka disa libra për kthyer, nuk ka nevojë ndoshta as ti, as këtë ke disa poezi, po i ka një libër përpara, edhe konsulton fjalorin shumë më rrallë se sa që ja konsulton në në fillim. Po prap po duhet të them për fund, uh, duhet të jepet kohë më shumë për kthyesit. Ëh. në mënyrë që të dalë më bukur. Gjithmonë punë të tilla si, nga bëhen ma, si dalë ma të ngadalshme bëhen më si ndërtohet një një përkthyes, si si formohet ai për të qenë përkthyes i mirë sa ka rëndësi lexhimi i vazhdueshëm edhe i librave në përgjithësi që që të hyj më më lehtë në botën e përkthimeve. Rëndësia është shumë e madhe. Rëndësia është shumë e madhe e, para që duhet përmendë është fondi leksikor. Fondi leksikor të cilin duhet të, të përvecoj për nga ledzimi i gjuës amtare. Sepse për një përkëtim të mirë, kjo besoj është e njohur, mm -hmm. duhet të azotroj pra gjuën originale burimore, gjuhën e vetë amtare, gjithësësi, po do t'i bënd të mirë të njohë edhe një gjuhë të tretë. Për shak të krahësimeve që i bën për këtimit vetë. Nuk është të dëmëzdoshme, po dy kisha me thënë që janë të dëmëzdoshme për përkësimin e mirë. Gjuha originale dhe gjuha amtare. E të përkësimi mirë, të kjë proces që përmendet, për këtë ju si duhet pa tjetët këtë ledzim në gjuhën amtare. Ledzimi i letërsis, ledzimi i, i, i fushave të ndryshme, Sepse pasuron fjalorin. Patjetër pasurohet dhe ka më lehtë që gjej fjall të gjej fjalë të duhura kur i nevojiten, aty se sa ti kërkoj në për fjalor dhe ti merr ë kohë domethënë shumë më të madhe një, një punë e cila duhet të jetë e gatshme. Po, mirë, do të flasim edhe për detaje tjera që kanë të bëjnë me përkthimin me librat në gjuhën shqipe, por shfutemi vetëm për pak çaste, më pas rikthehemi për të vazhduar këtë bisedë. Dha shurmi që jemi rëkëthyrë për të vazhduar të utje me misionin këndi i diskutimit, po flasim e profesorin <coughs> Jahja Hondozi për për këthimet. Profesor, tani në këtë piesë do të flasim, do të ndalim i fjedimisht të kë autori i librit. A egziston e drejta e autorit në për këthim? A duhet të po? kërkuar leje për të për një, një liber? Po, zakonisht po. Zakonisht autori e ruan drejten e ti, sa është gjallë, mm -hmm. Mm -hmm. uh, ma ndeja për cjell ose shpiz butuse, ose familjarve, po flasë për autor me mm -hmm. nam, autor me emra, cilët e ruin autorsin, dhe ja bartin pas vdekjes e ti, dhe kjo aplikohet ma gjatë për të veprës ti nga shpiz butuse. Uh, një rast të cilën e, e kam pas personalisht, mm -hmm. ka qenë me për këthimin e, e veprës Gjubran, Khalil Gjubran, Kratë të Thyrë, romanin mm -hmm. nga letërësia. Uh, i cili mos dash nga i cili mos dash me marr drejtën e autorit për arsye se është emër i njohur ndërkumtar, i njohur në botë domethënë ë mm -hmm. uh, ka marr me thënë drejtën një kohë derisa kam ardhur deri uh, tek e drejta e butues nga drejtori i muzeut në Beirut pa një histori në vetë uh, për arsye mm -hmm. se është procedurë tillë që duhet të uh, edhe pse nganjëherë bëhet pa e marr drejtën dhe butohet libri mirë po kemi uh, Mm -hmm. Real, do më thënë, duhet kërkohet, dhe, dhe më në fund e kam, e kam marë, ja kam në zushtu, dhe shpje e butu se gjitha e kërkon mm -hmm. të drejtën autorit nga për këtujtës, ose aty ku është njërë që a, uh, tjetë uh, e ligjme. Po, kur jemi të e drejtë autorit, a ka, a egziston e drejtë autorit për kësues, sepse dhe që një liber është për nga shumë persona? Po, edhe kjo një dukuri që e vrejmë, mm -hmm. uh, si zakonisht, e shetë për këthimin e ti dhe aty më baron e drejta e ti. Kjo është zakonisht që bëhet. Pra ndaj edhe shohim i njëti liber që për këthej e dy ose më shumë harë nga shpitë në ryshme butuse. Kjo bëhet për arsye edhe të shqitës të ljët, pa tjetër. Po, unë besoj që është aspekti komerciale, se ka mh. libra tilë që pa i përmendur, pa i apostrofar me emra që mh. ledzohen shumë dhe kërkohen vazhdimisht, uh, botohen, ribotohen, nga një shpi, nga tjetër shpi, uh, aty vjen edhe deri tek humbja një farë forme e autorit. Për atë që quhet tani plagjiatura në përkthim. Edhe kjo ekziston? mund të ketë. Mm -hmm. mund, ket. mund të ketë, mund të kenë dat, mund të kenë dat oraste. Mm -hmm. Plagjiaturat nga një për me për me dalë më më shpejt, domethënë ose rregullohet uh, edhe pak rregullohet mm -hmm. edhe pak për që të mos hetohet, mirë punë mm -hmm. përmendëm më herët se lexuesi do t'i vrejë këto dhe kuptohet që shtëpia botuese do dëmtohet në këtë aspekt. Një gjë që është gjithashtu e dënueshme, mm -hmm. gjatuara në gjitha Prandaj ju edhe për për të drejtën e përkthyesit. Përkthyesi nëse do mund të ruaj, domethënë në marrëveshje me shtëpinë botuese, mm -hmm. ai mund të ruaj domethënë edhe autorësinë e përkthimit, mm -hmm. nëse mirën në vesh paraprakisht me një pa. shtëpi dhe ai ruan domethën që herën e dytë të të tretë kështu më të bëhet me lejen e tij para plakë për ndryshe të mos bëtohet. Mirë, a është i nevojshëm bashkëpunimi me me kolegët për kthyes për ndonjë ngjecje apo për ndonjë sfidë gjatë udhës gjatë përkthimit? Gjithsesi, bashkëpunimi në shon shumë aspekte. Mm -hmm. E para që është e domosdoshme kisha thënë është që libri të mos përkthehet i njëjti dy ose më shumë herë. Të mos vim deri tek ajo, mm -hmm. ka pas raste më herë të, të mbaj mend kur ka fillu një përkthyes vota një të të përkthej një libër dhe ka rrit pak para përfundimit në një kohë domethën ka nis një përkthyes tjetër ta bëj librin e njëjtë mm -hmm. për mm të mos bashpunimit me syra. Në fakt sikur të ishte ky bashpunim dhe kohë të fundit, mm -hmm. uh, alhamdulillah po them çka ka bashpunim është një grup do të thoni për këtyse që komunikojnë mes vetes se a është për këtyse filan libri në mënyrë që aty hyhet për kthimit apo jo ja, që besohet që ndihmon mm. uh, gogja shumë që të mos bëhet ajo që është bën më herët mirë flasim tani për uh, <coughs> shqipen standarde si e vlerësoni përdorimin e standardes në në përkthime në fakt a është gjithmonë i nevojshëm është mirë të kujdesemi patjetër e tek standardi, tikus them kujdes standardit gjuhës shqipe, mm -hmm. ashtu edhe e kultivojmë gjuhën tonë patjetër. O po ajo që duhet të them i takon është bar e përkthyesit, është detyra e mm -hmm. tij që jo çdo herë, sipas meje prap mendimi im është, mund mund të mos jam domethënë i sakt, po është mirë që përkthyesi nganjëherë ta thejë kat standard në disa raste, ta ruaj sa më shumë sepse këto e uh, të gojme dhe vlerën e librit, pa tjetër, po nga njëherë uh, duhet të mos shkoj si pastandardit në rast të kur kemi të bëjmë me disa terme, që është mm -hmm. gjithashtu një fushë e ndishme, ndoshta, e që disa e aplikojmë nga ne, disa jo, uh, jemi tek ato terme orientale ose islame, gjithashtu, nga terminologjia fetare, cilat besoj që është ma mirë milën ashtu si qenë, e jo të përkthejnë gjithmonë sepse e humbin e uhum. humbin vlerën e vetë. Mirë, ekziston edhe përkthimi fjalë për fjalë. Çfarë mendimi keni për këtë? Për këtë lloj përkthimi. O përkthimi fjalë për, për fjalë përmend për pak më ajo që në anglisht është e njohur si word by word, zakonisht është e njohur me përkthime të Kuranit sot. Ëh. Mm Ëh pasi tek tema e përkthimit të Kuranit që është shumë sfiduese patjetër, mm -hmm. kemi të bëjmë me ëh uh, dhe përkthim të kuptimit dhe kemi përkthimin e tekstit ose word by word ndryshe njohur si fjalë për fjalë. Ëh. Uh, në gjut të mëdha botës ka nis uh, të përkthehet Kurani në këtë mënyrë mm -hmm. dhe kjo më shumë është uh, ndërlidhet me aplikacionet të uh, telefonave. Mm -hmm. Jo, po ship, a kemi diçka uh, do të kemi? Në gjun shipe, thon drejtën është një projekt që ka nis vitin e kaluar. Ëh, mm -hmm. uh, mu më është besu uh, ky projekt, i cili ne kam fillu uh, verës në vitin e kaluar dhe besoj që vitin e ardhshëm do të jetë i gatshëm përkthimi i Kuranit fjalë për fjalë, një prurje e cila nuk ka qenë më herët, besoj që do të jetë e dobishme për gjithë lexuesit që dëshirojnë gjithashtu me e kuptuar edhe edhe fjalët arabe të Kuranit nëpërmjet përkthimeve që do të gjejnë mm -hmm. poshtë secilës fjalë e që besoj do tjetë të qashme në telefon. Përse që do të flasim edhe në emisionet tona, kur, kur do të, të bëhet gati. Fëmë djerët, gjithë mirë, profesor, ju keni përkëthyër edhe nga, nga gjuha Shqipe në gjuhë të tjera të huaja. Kjo uh, si duket është pak më sfiduese apo jo? Shumë më sfiduese bujar. Është shumë sfiduese. Uh, për nga një gjuhë huaj gju në gjuhën tande amtare është mm -hmm. gojja më e lehtë se sa e kundërta. Po. Ë uh, kjo për arsye se në radhë të parë po flas uh, ka shumë aspekte, unë do t'ju jap një rast konkret që e përmendet ju e kam bë. Në radhë të është uh, struktura e fjalisë. Mande është uh, Për shkak mund në gjuhë arabe, po e po e marr mm -hmm. një për shkak të kohës, do ë kam uh, punu për e enciklopedisë nga gjuha shqipe në arabisht. Enciklopedia për Maqedoni dhe vështirësia më e madhe sfida, të cilën ne uh, përballemi me ta, duhet të them është tek parafjalët e Arabishtës. Do thënë ne kemi tekst shqip mm -hmm. dhe duhet të përshtatë tekstin gjun shqipe në arabisht me parafjalë të cilët kombinim me foljen, që është tem gjuhësore kjo, ë uh, jep diçka shumë të veçantë e që duhet uh, për këtë që të ketë një huri të mirë se cila parafjalë shkon në atë rast. Kët vet kanë pas një sfit shumë të madhe të përshtatjes nga gjuha hamtare në një gjuhë tjetër. Dhe është vërtet shumë më e zorshme kërkon qesa, më shumë energji. Shumë më tepër se sa mm -hmm. përkthimi i një teksti që e ket gatshëm dhe përkthen në gjuhën tande. Ti një libër që doshta keni përkthyer duke pirë kafe apo jo? Ka pasur edhe raste të tilla. Po në mesin e librave që i kam përkthyer deri tani është edhe një libër i autorit Edhem Sharqawi. Mhm. Mm -hmm. Edhem Sharqawi në fakt janë dy libra të cilët kam dëshirë më nda me lexuesit tan, me lexuesit dhe me dëgjuesit që po për na përcjellin gjithashtu. Mm -hmm dy libra të cilët e ka një histori interesante nga përkësimet e mija. Kjo është njëri për tyre i autorit Edhem Sharkawi, një libanezi cili shkru në ese letrare mm -hmm. dhe fjallë të urta ose provjerë bakështu të mesajet të, të, të urta, titulli të emulat kasira gjithden, një botim i bashkës islame Kosovës. E kam përkësu në kafen baristas. Mm -hmm. Një libër dhe më thënë, jo shumë i vlimshëm, me pak faqe, a, në kohën e lirë, dhe më thënë, si i hobi, dhe kjo gjithashtu është pjesë e saj që për duhet të shfrydzoj kohën pa tjetër gjithmon në mm -hmm. një. edhe a, ajo që është hobi, në fillim mund tjetë hobi, për këthimi më ndi kalonë në profesion është ashtë, ashtë mundësi e mirë e, e mësimit një gjuhet huaj, apo përforcimit një gjuhet e, edhe marja me përklimet? Uh, në dihman të mësosh pa shumë? Pa tjetër, një pjesë të madhe të gjuhës huj, mendoj se përkëthysi do të përvecaj nga përkëthimit e ti, të cilat në fillim mund të duken jo në nivel të duhur, mirë mm -hmm. po me kalimin e kohës, o, besoj fuqishëm se përfitu si kryesor maj madhe është vetë ahi. Jo veç përshkakt përmbajtjes mm -hmm. që ahi e ledzën dhe përfiton nga autori, sepse ahi duhet të futet në jetën e tij duhet ta shijoj. Janë shumë aspekte që për kështu duhet të shoh uh, koha kur ka Etuj ibn Halduni, uh, për shembull, ose ndoi autor tjetëri, Temia, tjetër i Ibn Taymija apo dikush tjetër. Kur futesh në jetën e tij, duhet një biografia ti shumë çka e fillon me mësu nga praktika. E përvoja është një mësues shumë i mirë. Mandeun këtu gjithashtu duhet të them edhe një uh, mesazh që për mua edhe për kolegët e mi për këtë is el hajatu umul ikhtira thon arabet nevoja është nana e shpikjeve nana e zbulimeve do të thon ty mm. zori të çon ka mësimi shumë çka e sikurse për mendja e enciklopedia ose mukadimi apo libra ose unë ose kolegët e mi ndërrom që kanë për këtë nga nevoja nga i zori them thon iza ne kemi mësuar shumë çka gjërat që ndoshta nuk i kishim mësuar po të mos në kishit, nuk në këshin ardhë, më thënë në këtë njërë. Edhe një pytje për fund fare, flasim për e, për këthimet të përditëshme të lajmeve që ndodhin në, në, në portale, në për media, si vlerësoni këto? Më i thënë drejten, për këtë temë, nuk kam dhe qëka të veçantë, për vetë faktin se nuk, nuk jam marrë me këtë fushë, mm -hmm. nuk e kam përcil. Uh, për ledzoni e lajme për dhe shihnit kur janë të përkësyra. Po, po, pa se, pa se përkësysi du t'i vrejë dhe këta. Mm -hmm. do t'i vrej që janë të përkëthyra, edhe do të zbuloj se a janë të gatshme, apo janë plagiatur, apo janë të përkëthyra mirë ose keq, a i që dëshiron, besoj që mund të vrej edhe këto. Mirë, po, në, po ju them, nuk i kam për cilë, edhe aqë për shak të mm -hmm. fushësime me, më shumë me libra, pra ndaj kjo pjesë kam betë si kurse në njëje. Falendire shumë. Falendire se dhe juve. Dhe që kërështë e biseda e sotme, falendire shumë që nandoqet, në ndoqët, mirë you mm -hmm.